Mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq, mi se ju gjejmë edhe sot takojmë bashkë në këtë javë të re, pas dy ditëve pushim të fundjavës, edhe më shumë për disa të tjerë. Pse jo? Jemi drejt për drejt ora News në Radio 96.7 MHz. Nisim emisionin dhe për këtë javë e hënë data 18 dhjetor, dhe jemi së bashku në këto 2 orë të parë të mëngjesit, si çdo ditë në fakt, nga e hëna në të shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Në pjesën e parë duke ju informuar përmes lajmeve në oranews.tv dhe shtypin ndërkombëtar dhe në pas deri në përfundim do të jemi me ju përmes bisedave në studio, por do të kemi kohë deri atëherë. Fillimisht me lajmet nga vendi në oranews.tv, studiuesit e natyrës rishikimi e zonave të mbrojtura për shkallëzon shkatrimin e tyre. Associated Press, Rama Alat Kyç për menaxhimin e migrantëve në Europë. Aksident në Peshkopi, Maqellar, përplasen 3 makina me njëra tjetrën, 2 të lënduar. Numri i të punësuarve në ndërtim rritje me 1.9%, fondi i pagesave me 15%. Marveshja për emigrantët e ngjashme me planin e Ruandës, The Times në portin e Lezhës, banorët të shqetësuar. Prokuroria Elbasan kërkon arrest në burg për Sokol Mjaçaj dhe për 12 zyrtarë të institucionit e ekzekutimit vendimeve penale. Po peshkonte 65 vjeçari nga Kosova përfundon në ujrat e lumit Buna, po lumbarët kërkime për gjetjen e trupit. Kreu veprime të turpshme me një të mitur arrestohet 60 vjeçari në Vlorë. E dehur dhe pa leje drejtimi vjedh një makinë e përplas dy automjete të tjera, arrestohet 36 vjeçaria në Korçë. Vrasja në burgun e Peqinit, hetuesit shpresojnë të zbulojnë detajet e telefonit që i është kapur Mjaçajt. Vettingu në polici, tre drejtues të lartë të policisë dhe AMP-s dalin përpara trupës vlerësuese. Ndërpritje rreshtet e dëborës, autoriteti rrugor shqiptar, qarkullim pa probleme në të gjitha akset kombëtare. I shpallur në kërkim për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, arrestohet 22 vjeçari në Korçë. Aksident në akset rrugor Fier Sema, përplasen 2 makina, lëndohen 2 persona. Trafikoni në Shqipëri, automjetet vjedhura në Greqi, arrestohet 42 vjeçari, shpallet në kërkim një tjetër. Po transporton dhe 4 emigrant të palishëm, arrestohet në Gjirokastër, 22 vjeçari nga Shkodra, i akuzuar për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, vjen në pranga 41 vjeçari në Elbasan. Emri, shpallur në kërkim, ndërkombëtar arrestohet 54 vjeçari dënuar me burg për trafik droge dhe veprat të tjera penale. Shkurbot gjendatës nga flaka mobileria në Lushnjë, ja çfarë dyshohet se shkaktoi zjarrin. Emri, siguroi 29 vjeçares dokumentet falsifikuara për ta trafikuar në Belgjikë dhe Gjermani, arrestohet 29 vjeçarin në Tiranë. I dënuar me 3 vite burg nga gjykata e Stambollit për përfshirje në vrasje, arrestohet në Tiranë 48 vjeçari turk. Aksident në Tiranë, makina del nga rruga një plagosur. Një tjetër rast trafiku kokaine me kontenerin e Bana King të trafikantit në kërkim Trifon Murataj. Rreshtet e borë dhe era të forta në vend, në Balluku, grupet e punës në teren për riparimin e defekteve në rrjetin elektrik. Studimi, emigrimi potenciali mjekëve shqiptarë shkon në 38.5%.
Trashësia e Borus deri në 1 metër bllokon rrugët në fshatin Mrovje të Bashkisë së Grapshit. Gjendet një celular në një frigorifer në burgun e sigurisë së lartë të Burrelit. Dyshohet se vinte nga Peqini. Ju premtuam 1500 euro, ky është një prej personave të përfshirë në djegjen e makinës së Kozakut. Shkon për të vjedhur, por policia e gjen të pavetdijshëm për shkak të mbidozës. Arrestohet 39-vjeçari në Fier. Balla nga tropoja, hetimi plot dhe zbardhje sa më shpejt ngjarjeve të vjetra kriminale. Skandali përgjakshëm në Peqin, Basha, vënë në dyshim gjithë sistemin e sigurisë së bujqeve në vend. Denoncimi ekspertit IT-së, kamerat s'punonin prej muajsh në burgun e Peqinit, ja kush është fituesi tenderave të akshit. Tërmeti Mjaçaj, trondit Peqinin, nga drejtorit e rojat e derat të gjithë në burg, prokuroria zbardh akuzat. Angjeli Arsyeja prej 62 miliard lekësh e kreut të gardës për t'i zënë prit deputetëve të opozitës në emër të Ramës. Balorët e Vlorës në protest kundër devijimit të lumit. Rënja temperaturave rrezik me virozat, Naza i bën apel që të somurët jenë në kontakt me mjekët e familjes. Në labirinth arrestohen dy zjarvësit e shtëpisë një gruaje në Tiranë. Policia Durrësit arreston brenda një lokal 25 vjeçarin. Shojmë lajmin nga politika. Qori, sistemi partijak në vend në krizë, nduhet alternativa të reja e të vërteta si Lëvizja Bashkë. Spirpali uron Papa Franceskun, po i jep botës dëshmi prekëse në këto kohë të vështira. Vasili, skaneri i burgut Peqinit nuk punon. I kuvendit po, deputetët i kontrollojnë të burgosurit jo. E ardhmja e Lëvizjes Bashkë Arlin Çori, pensionistët në Shqipëri jetojnë 8 herë më keq se në Bashkimin Evropian. Video Macja, Taulanti dhe Braçja, parashikimi i blushit për socialistët 6 vite më parë përmes gjergjëzës epike, ja kush është Macja që do ju haj. Vokshi denoncon me urdhër të Ramës, ku vendi i Shqipërisë fshet dy shkresa të rëndësishme të firmosura nga deputetët e Partisë Demokratike. Arestimi i Berishës mes protestës këshilli mandateve mblidhe sot në orën 12, rithemelimi tubim të kryesia. Balla takime kryebashkiakun në Bajram Curit, paketa e sigurisë në shkolla, mbetet prioritet kryesor. Daily Mail, a do të kërkoj Rishi Sunak, një marveshje me Shqiprin për emigrantët, ashtu si Italia. Rama takohet me Melonin dhe Sunak në Rom, kryeministri në fokus potencialet e bashkëpunimit trilateral. Berisha, ky është një moment kthese vendimtare, do ngrihemi në një mosbindje civile. Do më pëlqente të vija në Shqipëri, Rama takon Elon Musk, zbardhet biseda mes tyre. Kushtotuesja pezulloi marrëveshjen për emigrantët, Rama në krah të Melonit, provë që nuk i kontrolloj gjukatat në Shqipëri. Bugjeti 2024, pampurin nuk ka asgjë për shqiptarët, miliarda lek për koncesionet dhe PPP-t. Hasani takon Guterres, Shqipëria e palukundur në angazhimin e saj ndaj prioriteteve të OKB-s. Begaj apel shqiptarëve në Luginën e Preshevës për pjesëmarrje masive në zgjedhje. Tabaku, mirëqenia në ekonomi nuk shpërndahet njësoj, buxhetin e shtetit e merr një pakicë. Berisha në Gjirokastër, mbrojtja e votës është proces mbelerit t'i lejohet betimin nëse shpallet i fajshëm t'i hiqet mandati.
Pati Berishës në duart e socialistëve, këshilli i mandateve vendos të hënën për kërkesën e SPAK-ut. Mizotaqjes me bardhezi, mediat greke, pavarësisht kërcënimeve të shorës, Greqia i tha jo pranimit të Shqipërisë në BE për Belerin. Berisha qynë o balla e Dumani, kush e theu liqin. Meloni, Rama dhe Sunak takohen në Rom, kriza migrantëve në qendër të diskutimeve. Shërë zhvillimet nga rajoni. Zgjedhjet në Serbi, Shaib Kamberi, jemi afër sigurimit të një mandati. Deputeti Gjerman, po presim nëse Vučić do t'i respektoj marveshjet. Dalin rezultatet e para të zgjedhjeve në Serbi, partia e Vučić fiton me 46, 6%, opozita 23%. Brnabić pa fitore në partisë përparimtare serbe. Vdes një person në një urban në Prishtinë. Mbyllet procesi i votimit në Serbi, opozita pretendon se ka fituar Beogradin. Zgjedhjet në Serbi, 55.5% e qytetarëve votuan deri në orën 19. Kemi një fqinje agresiv, Kurti nuk e përjashton mundësinë e një sulmi të ri serb. Zgjedhjet në Serbi, Dodik refuzon të votoj brenda kabinës së fshet, nxjerr fletën e votimit për para gazetarëve. Përplasje mes të burgosurve në Korridhalo, plagoset Andrea Kalemi. Zgjedhjet në Serbi, Europe Elect, mediet vazhdojnë të kontrollohen nga qeveria. Zgjedhjet në Serbi, Kamberi, Kosova dhe Shqipëria s'kan faj që shqiptarët po garojnë me dy lista. Sulmoi vëzhguesit e zgjedhjeve në Serbi, ekipi CRTA-s i shkatërrohet makina. Publikojnë pamjet kur tre persona qëllohen me armë zjarri në Athinë, mediat greke autori dyshohet se është shqiptar. Policia greke në alarm, dy shqiptar plagosin me armë, tre grek dyshohet të jenë arratisur në Shqipëri. Serbia mban zgjedhje të parakoshme analiza e dyçeveles, partia e Vučić mund përballet me vështirësi. Banorët serbë të Kosovës organizohen për të votuar në Serbi. Shkaktoi tre të vdekur pas garave me makina, arrestohet drejtuesi i automjetit në Kosovë. Vrasje me thik në Gjilan, viktima 29 vjeçar, me 7 plagë në trup. Serbia mban zgjedhje parlamentare lokale krajinore, shqiptarët e Luginës garojnë me dy lista. Gara me makinën në autostradë dia pamjet aksidenti tragjik në Prizren. Malizi hetime për paregullsi në regjistrimin e popullsisë. Koçi, Serbia mohon shtetësinë e Kosovës, hedh poshtë marrëveshjen e Ohrit. Policia 4200 makina në veritë Kosovës janë regjistruar me targat RKS. Ortek Borën Brezovic ndyshohet se një person ka pësuar atak kardiak nga panik. Mbyllet rësisht rruga nga Brezovica në drejtim të qendrës së skijimit. Pije kontraband në autobusin që vinte nga Shqipëria arrestohet shoferi shqiptar në Follorin. Radio Europa e Lirë, Serbia zyrtarizoi dështimin e dialogut me letrën në Bruxelles. Shumë lajmit nga bota. Ligji i ri ndalon presidentin e Shteteve të Bashkuara të nxjerrë
vendin nga alianca e NATO-s. Ushtria libaneze shpëton 51 persona pasi varka me të cilën po udhëtonin përfundosej në brigjet e Tripolit. Irani paralajmëron Bidenin për pasojat globale nëse konflikti në Gaza vijon. Stuhia vret 16 persona, shi dhe erat forta paralizohet Argentina dhe Uruguay. 3.000 pound për se cilin nga punojësit shefi kompanisë së huaj emocionon stafin me bonusin e fund vitit. CNN Ukraina ka kaluar një javë dëtmershme sa fshinjë Europian duhet të rafshoj Putinin. Mësuesja dënoi seksualisht në nxënësin e saj dëmitur nga aftësitë kufizuara dënohet me 6 vite burg. Gjyqi i madh financiar në Vatikan, kardinali dënohet për përvetësim fondesh. Kush do të paguaj për ndërtimin e Gazës? Burimet egjiptiane, Izraeli dhe Hamasi dhe hapur për armë pushim pavarësisht mos marveshjeve. NATO u zgjerua gjatë vitit 2023, por mbetet në pikë pyetje antarësimi i Ukrainës. I fshehur poshtë krevatit një foshnje, ushtarët izraelit gjejnë hyrjen e tunelit përdorur nga Hamasi. Në pritje të bisedimeve me BE-n, Moldavia nis modernizimin e ushtrisë. Viktor Orban po mëson se mund të veproj pa ndëshkuar, paratë vazhdojnë të rjedhin. 6 vjet peng i Al-Qaedës lirohet pa kushte 48 vjeçari nga Afrika e Jugut. Burimet egjiptiane, Izraeli dhe Hamasi të hapur për armë pushim, por mos marrveshjet vazhdojnë. Papa Francesku dënon vrasjet e civilve në kishën e Gazës. Ankaraja thirrje SBA-s të ushtrojë presion ndaj Izraelit për të ndalur sulmet në Gaza. Qeveria e Argentinës reagon ashpër ndaj thirrjeve për protestat të opozitës dhe shoqërisë civile. Rusia do të sulmojë NATO-n. Putin i kundërvihet Bidenit tërësisht gjepura. Hapet pika e kalimit Kerem Shalom, ndihmat në Gaza hynë përmes pikës kufitare me Izraelin për herë të parë nga nisja e luftës. Zjarr në një hotel që do të priste refugjat në Irlandë dyshohet për zjarrvënie. Emigracioni është një gjemb për Macron, për mbytje historike në Queensland, raportohet për dëme masive. Madje quajtur Lucky rikthehet një vit më vonë në shtëpi. Hamasi nuk do të liroj më pengjet të tjera pa armë pushim në Gaza. Një zbekimi pritërinve të një ditë seks kisha angleze pak zonë lidhjen e dy pastorve lesbike. Korea Veriu dyshohet se lëshoj raket balistike akuzon Shëban për rritje tensionesh. Forcat izraelite bastisin shtëpitë u dhëheqësve të Hamasit. Parisi u bashkohet thirrjeve të Londrës dhe Berlinit për armë pushim në Gazë. TikTok ndryshon rregullat e lojës, promovon video më të gjata, krijuesit të frustruar. Donald Trump sërish kundër emigrantëve, po helmojnë gjakun e vendit tonë. Shetland, bordi i parë hapësinor në Mbretërinë e Bashkuar për lëshimet vertikale të raketave. Do të vazhdojmë deri në fund, Netanyahu ende sfidues përballë presionit ndërkombëtar.
Izraeli intensifikon bombardimet në Gaz pas bisedimeve për pengjet. Video Jeruzalem, momenti i tronditës kur policia izraelite sulmon dhe rreh keq një fotoreporter të Anadolu. Në disa pjesë të Kinës paralajmërohen temperatura rekord të të ftohtit. Shirat e rëmbyeshëm dhe erat e forta godasin Argentinën të paktën 13 vdekur. Pamjet e rënda, gruaja në Shëbaj vërsulet me thikë në dorë policëve që llohet për vdekje. Frika e Gjermanisë nga borxhet. Atentat me armë zjarri ndaj shqiptarit në Itali, autori zhduket pa gjurmë. Putin paralajmëron Finlandën për probleme pas mbylljes së kufirit. Tre shpërthime gjatë natës në Holandë raportohet për një të plagosur. U kapur me kokainë dhe 10 mijëra pound, shqiptarët dënohen me 16 vite burg në Britani. Papa Francesku feston ditëlindjen e 87. Vritet një zyrtar francez në Gaza, reagon Franca. Shohim lajmet nga sporti. I shënoi Tiranës në kryeqytet Bekim Balaj komenton festën e vllaznisë të dhomat e zhveshjes. Zekaj e gnatja klubi më korrekt në pagesa, do kemi dy goditje në Mercato, njëri vjen nga Spanja. Manchester United ndal Liverpoolin, Arsenali rimer kryesimin. Zbulohet pseudonimi nënçmues si i Simeonos për Argentinasin. Milan thyen Monzan, djalli fiton pastër 3-0. Tirana në krizë, klasike në futbollit shqiptar e fiton Shkodranën. Vaznia triumfon ndaj Bardhebluve. Tifozët hedhin moneda çokollate, lojtari i provon dhe shënon gol. Hasani me zipres të luaj përpara tifozëve të Rapidit, çfarë më tha Rahmani? Nuk ka paqe për brojën, Blut kërkojnë një tjetër bomber. Humbja ndaj Getafes rezulton fatale, klubi i njohur shkarkon trajnerin. Kontakte me 60 klube, Perez dhe Laporta nuk heqin dorë nga Superliga. Serbia dhe Rusia kërkojnë të luajë një miqësore, pritet miratimi i UEFA-s dhe FIFA-s. Më të mirë të 2023-shit fshfon ndan shpimet në 18 dhjetor në një mbrëmje gala. Shohim lajmet në CNN. Banjati mediatik në Hong Kongut del në gjyq. Jimmy Lai, i njohur për mbështetjen e tij ndaj lëvizjes pro-demokratike të qytetit dhe kritikat ndaj liderëve të Kinës, përballet me çështjen e tij më të madhe gjyqësore deri më tani. Analizë, ky qytet nuk ka fjetur kurrë, por me Kinën që po shtrëngon kontrollin e saj, a ka mbaruar festa? Udhëheqësit pro-demokracisë së Hong Kongut japin mbrojtje përfundimtare, ndërsa gjyqi historik i sigurisë kombëtare po i afrohet fundit. Policia e Hong Kongut lëshon shpërblime të reja në para për aktivistët e vetë mërguar, duke përfshirë një shtetas amerikan. Taiwani përballet me vërshimin e dezinformimeve nga Kina për para zgjedhjeve vendimtare. Kina e madhizon dezinformimin për para zgjedhjeve presidenciale në Taiwan. IDF pretendon se ka zbuluar tuneli më të madh Hamasit në Gaza. Shefi i mbrojtjes së Shëbas udhëton për Izrael, ndërsa vdekjet po shtohen në Gaza. Papa flet pasi sajbri të fës vrau 2 gra brenda kishës së Gazës si pas autoriteteve katolike. Al Jazeera thot se Izraeli po shënjestron dhe vret gazetarët dhe familjet e tyre,
Putin paralajmëron për problemet me Finlandën fqinje pasi perëndimi tërhoqi zvarr NATO-n. Shkollimi i disa lajme edhe në BBC. Izraeli hap pikalimin e ndihmës në Gaza për herë të parë ndërsa thirrjet për armë pushim vijojnë. Nisi i gjyqi i manjatit pro-demokracis Jimmy Lai. Shkurtimet e ndihmës afgane shtyn disa nëna të qetësojnë foshnjat e uritura. Çfarë duhet për të mbrojtur një anije madhrash nga sulmi? Aty ku një redaktore mode bën dyqan në Londër. Mirë, kemi përcjellë në këtë pjesë të parë të emisionit lajmet në horanews.tv dhe shtypin ndërkombëtar, do shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare. Mos u largoni, nis pas pa komunikim me ju. Kthehemi më njëherë. Mirë, kthehemi në studio në pjesën e dytë programit, ora 7:28 minuta, para se të fillojmë komunikimin me ju, flasim për ujin që sa herë është ftohtë, mua gjithmonë kjo më kujtohet që si ja kemi bërë dikur që iknim bler ujë edhe në mes të natës. Duhej. Por tashmë për disa vitesh me Kosovë nuk do ta keni më një problem të tillë. E Kosovë bën të mundur filtrimin e plot të ujit që vjen kushte normale nga rrjeti dhe kthen atë në të konsumueshëm dhe me të gjitha vlerat minerale që duhet ketë një ujë normal. Në të shëndetshëm po ashtu dhe me vetëm 13.900 lek abonim në vit. Pagesë që mund ta bëni sipas mundësive që ju keni. Dhe në rast se do të mblidhni shpenzimet ditore dhe do t'i shumëzonit për të gjitha ditët e vitit, do t'i dalë një llogari shumë e frikshme. Ajo është shpenzimeve që keni aktualisht duke konsumuar ujë që në disa raste nuk e dini se si është. Kjo që shpëtoni një herë përgjithmonë me Ecosoft, mjafton telefononi 0677 40 40 504, do të keni gati 200 litra të filtruar në ditë që mjafton për çdo gjë keni nevoj për të konsumuar, për të gatuar, për të larë enët e kuzhinës, produkte ndryshme ushqimore dhe të tjerë. Faleminderit e Kosovt. Ora 7:29 minuta, kjo është pjesa e dytë e programit dhe para e komunikimit me ju që nisë në këto momente deri në përfundim. Deri në orën 8:55 në 0688-69-92-900 dhe 0688-99-00-008 në telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, e dashur. Javë të mbarë. Edhe për ju. Jam një invalide. Aha. Më takon mu që shtesë të shtesë? Po, zonjë, 50.000 lekë të vjetra. Se unë e kam marrë një këtë pensioni. Jo, po nëse e ke marrë ajo, është ajo që të takon, zonjë. A, si invalide, jo, ha? Po, e ke marrë, pra. Në regullë, faleminderit. Sepse, kjo pjesa tjetër, po? Ishte për... ata të cilët në vendimin e muajit tetor nuk përfituan. Po. Më kupton? Kështu. Faleminderit e dashur. Faleminderit. Ditë të mbarë për juve, 7:30 ora, shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Respekt për ju dhe për emisionin tuaj. Faleminderit. Po, faleminderit. Do ta çosh deri në fund fjalën, jo ta mbyllësh fjalën. Më dëgjom me vëmendje. Unë fjalën time çoj deri në fund, ti ndoshta se ke çuar. Jo, unë i përgjigjem këtyre që them. Më dëgjom me vëmendje. Po jo, se the fjalën tënde çoj deri në fund. Fjalën time çoj deri në fund. Ju faleminderit, ti që do të më thë faleminderit. Po. Të më falenderosh deri në fund. Po atë e di. Mirë apo keq? Jo, më mirë apo keq. Jo, si babai im, ti babai im është Ismeti. Nga mosha, nga mosha. Ah, nga mosha. Se babai im është Ismeti. Po normale. A pra. Më dëgjom me vëmendje. Urdhëro. Kur ka atër amizalia, ti se ke njot katë në semën dhe ka thënë. Agronomi kata, përgjesi sektorit ka mishë. Po ju fshatari kata, letre hapur dolin në mizekje, në semën. Edhe? Kam qenë vetë. Edhe? Dhe atëhere u kryon tuzët. Dhe atëhere u kësy e regjimi. Dhe atëhere po flasë unë si atëhere. Zotëri, të kam thënë para disa vitesh. Po? Të delë roga ty... Model Ileruari Sali Berisha me respekt model, të madh. Model mua rroga, model. Dy punësim. Model rroga mua, bra. Model rroga për çmimet. A tha se mpyet e mua. Nga se vin, të lutem, më dëgjo deri në fund. Nga se vin. Po ç'po duam mua të bëj. Ti fshati. Dhe ti del atje më nxjerr sot mua lopën që mua bën mua. Do a kishe bë herët. Sepse
Unë kam të mbyllura, kam del, kam dhe gjitojnë që marruin, kam dhe pulla dezi që e bleva se ruajdot, kam dhe pata, kam... Po si unë janë të tërë, andaj mos më mbyll telefonin. Se mua më mbushë të cilë me lotë, se unë kam shumë një që panojnë në qytet. Unë kam një pyetje, ndërë. Unë kam një pyetje, ndërë. Nuk i kam. Unë kam një pyetje, ndërë. Unë jam për Shqipërinë dhe për Shqiptarë, nuk jam për vete. Për vete kam të mbyllura. Unë kam një pyetje për një. Ti ke një rogë shteti aty, ose një rogë quat private, edhe i lutesh atia, or nuk më dalë, ose si lutesh fare, se s'ke ku shkon, dhe gjë pak, dhe mburesh ti aty. Pa mi më, tani vetëm ti të flasësh. Po më lërë të flasë edhe unë. Po më lërë të flasë edhe unë, e ndërua. Pa të flasë edhe unë, se po folëm të dy një kohësisht nuk dëgjomit. Them dhe unë një fjali, apo jo? Se unë prandaj të ambyllë se ti së më lërë dhe nuk më dëgjon. Të lutëm, respekt për ty. Ja, më dëgjo pak, tani. Më dëgjo pak. Dhe për qunin tim që esë moshën të në më dëgjo pak, më dëgjo. Më dëgjo në qike. Dhe vetëm mos më ndërpri të lutëm. Fare, haroj. Sa i përket rrogës time, mos u merr vëlla se un kam investuar për rrogën time. Dakor? Si? Për rrogën time, më qenë the i lutesh. Nuk e di ku. Jo, të ta mbyll. A ta mbyll tani? Të ta mbyll tani apo do më lësh të flas? Ta mbyll apo do më lësh të flas tani? Jo, mos e mbyll. Më fol. Se kam edhe një pyetje pastaj. E para un nuk i lutem askujt për rrogën time, vëlla, sa të kem kokën dhe krahët. Dakor? Po çali dhe kanë këto, po se më the, po më the pra që i lutem. Po i ndëruar. Jeton në shoqëri. Po vazhdo vetë një herë do ta mbyll. Do ta mbyll edhe një herë, po më ndërprer edhe një herë do ta mbyll. Do të vinë në Tiranë. E, o idiot. A vash me këto? Faleminderit për respektin që ke për fjalën idiot. Dakor. Po unë nuk jam i till. Haroj. Kujdes, ti je i till sepse un kam i pyetje, pse ta mbyllin të gjithë kolegët nëpër media, ta mbyllin telefonin, ta kanë mbyllur. E ndoqa në orën 5:30 me kolegun Erion Korini dhe Rezar Xhaxhiu në radio. Edhe ta mbyllën. Të lanë si legend aty. Mbyllën regjia, të lutem. Ikim. Jo ashtu më duket mua, ashtu je. Ç'është kjo tani? Del pikë të mëngjesit edhe bën lojra. 068 99 00 do vikan Tiranë ky. E kupton zgjerm çan. Hajde Tiranë. Mirë mëngjes. Hajdi rrugën për Tiranë apo. Urdhëro. Doja ta di se të bashkisë kemi invalida, marim... Po, me vendimi që u morë për para disa ditëve dashu, do të keni edhe ju, të një të vlerë 50.000 lek. Po, kujdestarët, marim Klodi? Jo, kujdestarët jo. Jo, falem lejt. Mirë do ishte sepse nuk te ke fundit ata pas, në më thëmë të një të njëtë si kundër bën a i personi që i shërben, është, po, në gjithë e si nuk është e përcaktuar. Po, ne që u shërbeni, fjallë për këtë kisha. Jo, e dashur. Faleminderit. Përshëndetje, shumë faleminderit edhe ju për telefonatën. Jemi në pjesën e dytë, ora 7:35 në 0688 99 00008 068 6992 900. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroj dashur. O, këto di unë vetëm një pyetje të vogël të shat bëja. Më thuaj. Kam vite që dëgjoj këtë emisionin tënd. Po. Kur do të takojnë nervat ty? Asnjëherë. Asnjëherë. Je i bindur? Okej. Mendoj që asnjëherë. I ka rënë kufijt. Po jo, më ndërro, unë jam në punë këtu, e kupton, tani ka disa që e kanë mbyllur jetën e tyre në një dhomë, e kupton, dhe bëjnë si të gjithë diturin për çdo gjë. Jo, në punë thjesht, po në kafaz brenda thjesht. Po dakor, po tani unë s'mund të duroj këtu idiot me patent. Më vjen keq që e them të gjë, se kam as për natyrë të ofendoj njerëzit. Por kur njerëzit janë të tillë dhe duan me të vërtetë ja u thuash të gjë, duhet ja u themi ndonjëherë se i bën mirë. Mbarësia. E kupton tani? Më kujton rrogën time. Hajde bëje ti se. Edhe e di kush ishte e forta. Po. Edhe lopën tha maruan komshiu, aq i pa aftë është. Tani ç'të them unë? Një person që nuk rua dot as lopën e vet. Që mund të presur? Po e kishtë mërë randet e tia, bërë shme randet e popli. Po e kishtë orë bosh. Bosh. Shumë falim deri, la, shumë falim deri. Shkëmi telefonat tjene. Alo, përshëndetje. Mi mëgjesi të ashtu. Mi mëgjesi ndërruar. Magimi nga Priska. E ma. Se parë jërë të falim deri, për gjithë informacionën që je për njërës i zimon. Falim deri. E ty të mire e bënë ati së tri që të ofendoj. Po ja e kërkoj vetë, se si ja bërru. E di që të betohem, shiko. Sepse unë dalë shpet nga shtëpia dhe ka disa emisione që nisin më herët.
Dhe ky merr të gjithë në telefon dhe flet nga këto idiocira që si kupton as vet. Dhe të gjithë janë mbyllin, të betohen. Ora ta lumsha me të puthën. Po jo, ma, po nuk e kuptojnë tani, e kupton? Disa i kanë bër blok, po unë ne si kemi bër blok se themi hajde se mos përbirësohet. Po tani un kam rrogën tatë ti ai dashurim, s'pun ka me këto punë vaj, o zot nesër. Po dhe se arrin, shikoj, mua nuk më fal njerëri rrogën oj dashur, jo mua, po askujt. Po jo, ti buri the kam investuar për këtë punë. Po patjetër, më patjetër. Mirë qenë edhe vetë për të rritë. Unë, me gjithë respektin, edhe po ti isha çoban që të kisha bagtis, do ja leja komshiu, do t'i ruaja vetë. Po ti e që unë kam kënë e drurëshën shumë, bravo qofë që ke durimin. Kja armë më të fortë, ke durimin, bravo. Jo, se më lidhë në një gjë mua me këta. Jepi, s'ka gjithë se po e... Po e ta jo të asash me shpirë të fjallë, bravo qofë, që jo. Unë e më të rësu për të ekosotën, si... Si është kjo ekosotë, do desh pajisjen, pasaj do paguysh dhe muja, nuk e di se... Jo, i ndërruar, thjesht është taj, merë pajisjen dhe është abonimi pasaj gjdo vit, 13.000 lek në vit, më kupton? Azje pare. Sepse pajisja në... Jo, 130.000 lek në vit, më? A 130.000 lek në vit? Po normale, sepse pajisja... Jo, nuk blehet, sepse pajisja në momenti që ti nuk do të vazhdosh, më kthehet, pra ndaj nuk blihet. E kuptova, pra e merë pa lek, pasaj ke... Po, pastaj, 13.000 lek në vit të reja. 13.000 lek të reja në vit. Yes. Super fare. Shtu. E ku merët kjo? Pe numri telefonit, ose po të futësht në rrjetet sociale gjen, po të duash të japu numrin edhe. Mirë, do të apeqërim me familje dhe do të telefonim me këtë numër prapë. Falenderoj shumë për telefonatën. Edhe unë falenderoj shumë, jesë unë kapion të jeshtë një telefon. Falenderit edhe juve. Bukur, shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Presim pak moment, sa bo, po e kemi. Alo. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, ora një. Bukur, Klodi. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Unë kam një halë shumë, një problem për punën e pensionit. Aha. Gjojnë televizor se dhe bëhet një përlogaritje. Ta një 15 vite punë, sa se 6.000 lekë. Edhe 20 vite punë që merë ka bashortit, po 76.000 lekë. I bëhet halë shumë. Po shiko. Më gjyra se si përlogaritet pensionit e dashur. Futën në lojtë gjithë elementet, pra pagesa, vlera e sigurimit që ke pasur, vitet e punës. Kështu që edhe mund të qëndrojë kjo, sepse mund të kesh 20 vite dhe ke pasur kontribut të pakt dhe të del aq lek. Mund të kesh edhe 15 vite dhe ke pasur pak më shumë kontribut se sa ai që ka 20 dhe janë aty. Megjithatë, për çdo pretendim të kësaj natyre, pra nëse dikush mendon dhe pretendon se pensioni duhet ta kishte më të lartë, thjesht dhe vetëm duhet i drejtohet sigurimeve shoqërore, në rastin konkret drejtorisë rajonale, me një kërkesë për rilogaritje të pensionit. Që do thotë, një kërkesë e thjeshtë me vitet dhe punën që kam bërë, pretendoj që pensioni mund dhe duhet të ishte më i lartë nga sa është aktualisht. Dhe nëse është llogaritur gabim, ju kthehen lekët. Nëse është llogaritur sakt, ju thuhet që kjo është llogaritur sakt. Tamam, ne kemi bërë kështu. Si unë edhe bashkëshorti nuk kemi dhënë kontribute para fat, vetëm punën që kemi bërë. Edhe bajtëm këtë sigurimet shoqërore në Elbasan, se ju flas në Belçi. Aha. Edhe ata than, bëna kërkesën online, për tani ne jemi dy veç, ku bëjmë kërkesë online, e kalamat janë një shtetit. Mund të bëni me shkrimet, dashur, dhe për mes postës. Më kupton? Me gjithatë, me vitet që keni, aq pak vite sa janë, nuk besoj që t'jetë llogaritur gabim. Por gjithsesi, për të hequr merakun, bëjeni këtë, dërgoj një letër drejtorisë rajonale të Elbasanit mos gaboj apo të Belçit. Po, në Elbasan janë sigurimet e mëdha. Edhe kështu. Po, tani kam dyshimi kështu se unë 15 vite edhe plot komshia për çfarë 15 vite sa 6000 lekë. Tani bashkëshorti 20 vite punë me gjithë ushtri, me po të njëjtën pagesë, po sa 6000 lekë. E po vetëm vite tani Klodi thon vite, nuk i thon mua. Edi, ndaj se i thon vite, unë ju thash që vetëm kjo kërkesë për rilogaritje pensioni e zgjidh dilemën, në thonjza, nëse është llogaritur keq apo jo. Më kupton e dash? Nuk ka rrugë tjetër. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Ne presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Urdhëroj dashur. Ule zërin televizorit të lutem. Alo? Pa.
Më thuaj, mirë, si jeti? Mirë, faleminderit. Urdhëro. Moro, për parafolës, për para që koti. Po mos i arrisin vlerat kota një të lutem. Jo, jo, po t'je dhe styri ati. Po jo, aha, më thuaj. Je shumë i durum, se ti shumë vend tëtë. Ti do dhe thosha të lafën tjera ati. Po i dhije, i di veti, ka në mëndi ato. Faleminderit shumë. Respekt. Gjithë të mira, gjithë të mira. 7:42. Si? Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Ulë zërin televizorit, të lutem. Po, po. Jam nga Fieri. Urdhroni. Po ulë zërin televizorit edhe një herë. E mbyll fare, jam nga Fieri. Më thuaj. Domethënë ulë zërin, kjo. Më thuaj. Zoti Klodi? Po. Unë kam një problem, kam 2 vjetë që me zinë të kapa të ja. Po. Unë kam aplikuar për qëfikat pronësie për tokat. Po. 2015. Atëherë unë të them të vërtetën, unë nga trova pasi vidjova që Edi Rama tha se këto janë falas dhe unë fillova të aplikoja, kur ato fillon me lekë, unë Shita diçka dhe pagova të gjitha dokumentet që kërkon ata, me që i fillova thashë ti mbaroj, thashë ti bëj. Mire bërë. Edhe i kam faturat e 2015 që unë kam aplikuar për 9 parcela të tokës. Më gjon? Po të dëgjoj shumë mirë. Ashtu. Për 9 parcela që kam marrë unë, se ishim 8 veta, me prindër, me fëmijë, 4 fëmijë, edhe tani, edhe sot, unë çdo muaj aplikoj. Ata më bjen kërkesa. Kërkesa të parë, do më thënë... Po pse aplikon çdo muaj? Çdo muaj, ta më thërë mua, bjem një se ke një pëngjes. Edhe unë e dërgoj me noter. Mirë po, do të thonë e juve, qarë pëngjese? Që të them një, vetëm një. A tjeder? Ma thuaj. E fundit e shkjo. Do më dërgoni nëse keni marrë tokë në kooperativ tjetër ose ndërmarrje tjetër? Pyetja është kjo. Një. Pyetja është kjo po. Kupton? Edhe tani kam ngjerë o bëj 2 muaj unë, edhe nuk... Ku ndodhet... Sepse të tilla pyetje më bëjnë mua dhe unë i dërgoj atyre. Ku ndodhet prona, zotri? Në Fier. Në qytet? Jo, jemi kooperativ bujësore ne. Po pra? Ku, ma thuaj, njësinë administrative? Në Krapër, në Portës, komuna Portës. Ne është qudishme, në qovë se ju do merin e me te, disa sa... është shumë e qudishme. Në emër të kujtë është bërë aplikimi? Në emër të babaj tim, që unë kam bërë të trashgjimi, Haji Qamila Galiu. Jo, aplikimi është, du tjetë bërë në emër të... është gjallë babaj? Jo, ka vlegu babaj, është bërë në emër tim, Afrima Galiu. E pra? Afrima Galiu. Edhe çdo dokument më vjen mua, kupton? Afrim Galliu. Okej, okay, të pyesim Afrim. Faleminderit shumë për telefonatën. Rrosh. Ditë mbarë dhe për ty, të presim telefonues tjetër, ora 7:45, këtë pjesë të dytë të programit. Për sot e hënë data 18 dhjetor. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhro. Klodi Karaj? Po. Jo, në Erseka, jam ai personi që mora para në një javë për atë punë të përndjekurve. Po, i nderuar, e mbaj mend, nuk e kemi ende përgjigjen, e presim dhe ne në momentin e parë që do na mbërri, sigurisht që do të sqarohesh. Shumë faleminderit dhe një javë të mbarë. Edhe për ty, faleminderit për telefonatën. Presim. Tjetrën, alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, sigurisht. Urdhëroj dashur, si jeti? Po zotin intereson për këtë bonus, se dinë se ka 4 ka 8 muaj që kanë dhënë lek. E di, është në të gjitha bashkitë nderuar. Është folur. Në bashki thotë zim gjë. Çfarë do bëhet na? Është folur që do të shpërndahet, por të presim. Shpresojmë brenda këtij viti. A kinë më shpresë një mor? Po kështu flitet her pas here, por derisa ti marrim tani. sa ti merr. Jo, na mëti qeraja. Halo, s'kina mora, s'kes në pojë, jo. Shumë e drejtë. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, presim tjetrën, alo, përshëndetje. Dhe ti, Klodi, kemi respekte. Shumë faleminderit.
Se ne marim gjithmonë atë allergjin, vlerë ata që murren për telefonatat. Po, duhet të mblen ata mua. Apo shumë jo. Faleminderit për hapësirën. Urdhërohet dashur. Tani unë kam aplikuar 4 herë për të dalë pension. Po pse ka shumë herë? 4 herë pse në këtë arsye. Kur kam fillu gocë, 16 vjeçë, 5 vite gocë. E po ati e bërë një manipulim, në vend të bëj 77 e bëj 78, viti që ka fillua. Kusht të linde kone në veri? E di po së mërët pasu shkjo. Po. Ditë në e dhe kam lem punën unë, pas e e martuar. Mm. Ta them me shpirt për kokën e fëmijëve. Jo, ta një pëse talën këtë sigurime dhe gjuna të beratit. Po, vajta ati janë unë të ata të kooperativës, a i talësh më, së zezi vjetë. Sa shumë du të gjeshtë ti, se unë po vajtë në Tiranë, dije se ka rrugë të tjera, Klodi. Faleminderit shumë. Manipulimi dytë ishte këtu, se vajtë edhe të sigurimet. Manipulimi dytë ishte këtu. Ku punoj femra, një muaj, po një me muaj ku qeshëm, që unë kisha dhe 7 lezër motra për të shqyrë, ku të linde plaku jonë të rinje një ditë së pushim, faleminderit Klodi, prandaj, 15 vite t'i ven ata, si që gjetën të para të gjej dhe këto, se për ndryshe unë do bje fiksin, stopin, o po të tërë do t'i bje aty, do t'i bej rezil, po më nëzorën si vjetë pension, 63 vjeqe, më kupton, da një jam e smurë, jam shpi, më qasi marri lachët, faleminderit. Faleminderit ty, dashur, faleminderit për telefonat. Shkoj me tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin televizorit të lutem. Po. Faleminderit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim. Përshëndesim dhe ne. Jam një dëgjuese nga Korça. Pe Korça me. Po. Po. Kam dalë në pension në muajin tetor. Mhm. Edhe kam një problem. Më duket sikur nuk më është rilogaritur mirë pensioni, për arsye se nuk kam përfituar indeksimin 8.6%. Sepse indeksimi tani ata më sqarojnë kështu në kohë ka vajtur. Në sigurime dhe më thonë që e përfitoj në këtë indeksim të pensionit të gjithë ata persona që kanë qenë deri në 31 shtator në pension. Kjo është e vërtetë, apo më duket sikur dhe unë e përfitoj, se më duket sikur është dhe në 31 vjetor. Okej, ja të shpjegoj. Kam dalë në pension në 24 tetor, më dëgjo pak. E dashur, më dëgjo pak. Pa. Fiks moshën e pensionit, kur e ke plotësuar? Në 24 tetor. Po, ty të takon ajo, zoj, dhe ndërsa ajo që mendon për 31 vjetorin, ajo është për bonusin e fund vitit që... Jo, nuk e kam për bonusin. Jo të thash atë argumentin që përdore, ndërsa indeksimi po të takon. Po unë vajta dhe prapë më thanë që duhet të bëj një mesazh në Albania, në autoritetet e Tiranës, po, edhe të më kësejnë përgjigje me Albania, se këta këtë ligjë kam për para. Jo, nuk është ashtu. Madje përfitojnë edhe ata që dalin pas tetorit, si pas vendimit. Dhe si pas saj që ka thënë drejtori përgjithshëm i sigurimeve shoqërore. Bë një letër me shkrimin e dashur dhe dërgoja drejtorisë përgjithshme. Drejtorisë të përgjithshme. Po, mirë, faleminderit. Të lutem. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Jemi drejt fundit pjesës së dytë, ora 7:50. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urimi për emisionin javë e mbar. Faleminderit. Të vitit të flasim prapë. Për këmo? Për fund vitin të flasim prapë. Aha. Po. Te Pelena. E. Bashkia me Malia ish minatori i Binis me Malia. Okej. Tani jemi e kam kolla dy herë, jemi aplikuar për Jens Aparati që ka bërë minjera këtu në fshati Rapaj, në Iliras, në Izvor, në Bus, dhe kemi aplikuar, se sa familje mund të jenë mbi 100 ta. Ashtu, ha? Kemi aplikuar, kemi pagu aparat, dhe në thonë, prit vikoti. A e di ajo që, po. Prit vikoti, dhe i. Po, pra. A i le për votimet. A nuk ka kodi. Se di. Nuk e di, nuk të vizyra. Mundësisht, bedi një, mos me, ashtu, hidhi një dhe një dhe fe ju e mos ala i marim ato, që t'i karatë.
Falendere shumë i dashur, që nuk haron asier dhe je i kujdesshëm për të na kujtuar. Ditë mbarë 7:52, presim telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Shlerguar, pak sekonda në 0688-99-00, 008-068-69-92, 900, alo, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Respekte për emisionit të ndjekë edhe të bezdis në njerë ku kam në njërë. Të më bezdis fare. Faleminderit shumë. Më thuaj. Më duket sikur je i lidhur me ata të sigurimeve shoqërore. Pa, e para njerë, dua të them, jam invalid, jam bitedhjet, jam invalid i grupit 4 që i thonë në invalid punën atë kohë. E para do thoshja që herë-herë letë të shikojnë dhe këta invalidë, se duam, zduam ne vazhdimisht marim ilaçe. Do më thëmë, nuk ka përveç ati njëse 3-2.000 lekësh, nuk ka në një përkraje tjetër. Tashi, atë që dohet të pyesja, se s'kemi marrë vesh gjotë tashi. Invalidët e punës, po, e përfitojmë 50.000 lekësh. E përfitojmë në atë? Po. Jo, shiko, unë jam në pension. Do më thëmë, marrë dhe atët pensionit, jo, marrë jo, dhe jo. E jo. Përpërrej për... Jo dhe jo, Dani. Nga që më shtonë me ty edhe më bëjë qefi që i kseve një përgjigjët sakt njoni që e këshëm... Shiko, i dashur, unë e them shpesh dhe gjithmonë jo shpesh, se cili nuk merë, pra unë nuk i kthej përgjigje, por merë atë përgjigje që meritë, nuk kërse ja ktheva unë, dhe se cili merë atë që kërkon vetë. Eksakt, jam jeni shumë i komunikuar. Kuçi thon ndonjëherë se mund edhe të kritikoj ndonjëherë, po nëse na e shpon neve gishtin edhe neve gazetarëve gjak na del apo jo. Nuk është se kemi të njerëzit që ju jeni për të komunikuar, jo se zgjidhni të gjithë problemet, se më duket sikur ju jeni juristë që do zgjidhni të gjithë problemet. Ne të gjitha nuk i zgjidhim, por edhe pak ju ku keni mundësi. Unë jo, ne të gjitha nuk i zgjidhim dot se si edhe gjykat, por edhe pak nuk zgjidhim, zgjidhim goxha. Jo, keni ndërhyr goxha edhe unë të përgëzoj këtë zgjidhur goxha probleme. Ndaj po them. Por secili merr ato që vet kërkon dhe nuk i kemi asnjë. Ne dashur, kemi asnjë respekt shumë për ju. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Shkojmë në telefonat tjetër të fundit për këtë pjesë të dytë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. A mbylli? Okej. Okay. Presim pak sekonda dhe për një tjetër telefonat në 0688-99-00-008 dhe 0688-69-92. 900, ora 7:54 minuta, ndakimin e parë të kësaj jave, hën 18 data. Alo, mirë mëngjes. Alo, Klodi, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes. Të lutem një mi herë. A, bo. Jam një banor kja Ali Baushi, palati 7. Ties, aha. Më blokojnë ujrat e zeza. Pse? Dhe më dalin kje banja. Uh-huh. Kam njoftuar 3 herë ujësjel së kanalizimeve, kanë ardhur, se është blokimi nga puseta 1.5 metra pa vajt ke themeli pallatit, për jashta. Vinë ata, e shpojnë me një tel, i fosë një tel që nga puseta, e lirojnë. 2 javë, 3 javë është në regull, po nuk është zgjidhje problemi kjo, është ere 3 që i mora para 2 ditësh. Qëfar të thamë? Vime hapim, dërgojnë 2 veta, e hapin pusetën, e fusin atelin një 1.5 metra. Nga puseta, deri ke pallati, është rreth 3 metra largësia. Mbas 1.5 metra nga puseta, ati është blokimi i tubit. A është qarë, a është syrë tubi, se s'ka mundësi. Nuk dalin, as lecka, as gjë, vete... Si, të cila rrugë ishe? Ali Baushi, më the? Rruga Ali Baushi, pallati 7, shkalla 3. Të lutem një herë, se nuk është zgjidhje kjo që bëjnë këta, që dërgojnë 2 veta këtu, e shpojnë me tele dhe ikën. Të lutem shumë. E për cilëmi ndërruar, falenderoj shumë për telefonatën. Shumë faleminderit, Kloti. Ditën mbarë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi një herë pas fak në pjesën e tretë, qëndroni aty. Kthehemi në studio në pjesën e tretë të programit, ora 8:02 minuta në 0688-99-00-008-068-69-92-900, mirëmëngjes telefonatat, të lutem ule zërin televizorit. Alo. O Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur, po vetëm të lutem ule zërin televizorit. Mirë, si jeti? Mirë. Ule zërin e televizorit, ule.
Po, po. Ule në zero sepse na pengon pastaj. Patjetër, patjetër. Faleminderit. Dëgjoj, unë do të shpjegoj për një çështje. Patjetër, më thuaj. Unë jam punoj shumë bashki, punoj me këta rrugët e me këta trotuaret e me këta. Ke DPN dyshi. Po. E, a na tako ne kish problemi për të punoj shtë administrat? Deri tani jo ndërruar. Jo. Jo. Për fat keq. E sigurt, a? Deri tani po, pa tjetër e sigurt. Por ne, që të bëjmë tani për këtë bitë i? Që të bëjmë? Të drejt ke po, ja. Që të hapë, që të pijim na? Të kuptova. Nuk e di, ja. Kosova që është të ka 10 vjetë të okriju, ka dhe ka 100 euro për pensionist. E. E ne, a i talët me ne, mirë, dhe s'ke fajti, rrës. E djetë i që s'kan faj. Shumë faleminderit për telefonatë, ditë të mbarë i të shumë. Dhe, mire, ka dhe. E dhe ju, një javë të mbarë, mbërësim telefonatë tjetër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhëroni. Zdua ta marrë telefon atë pensionin në bankët. Lejohet këte? Po, se me në bankë e merë aktualishti. Jo, ati ku ishe në post. Ta shina thonë se në bankët. Jo, pas të ka thënë njëri, jo. Ha? Nuk ka thënë kush, jo, aty do ta marrësh. Po jo, atë thënë se do marrësh karta e do shkësh në bankë e ku diun. Jo, jo, nuk ka thënë ashtu ndërruar. Qetësohu. Nuk e vendosu? Jo, jo. Mirë, rion nga Skënderbeu, qëkoj në Përenjës. Më vjen të vjen pensioni aty. Ku? Në shtëpi. Po mirë, në shtëpi, po jo nga banka. Nuk vjen në banka. Po mund të vi banka aty për shembull në fshatin tënd. A ja, po tjetër punë. Aty po, pastaj aty të pëlqen. Po tjetër punë. Faleminderit i dashur. Ose shkoj në postë, ose siç ishte. Ose në postë. Po pra po. Nuk vjen? Unë nuk ka ndryshuar gjë nderuar dhe muajt e ardhshëm ashtu do ta marrësh, siç e ke marrë tani. A, bravo. Ma kupton, mos u shqetëso fare. A, shëndet. Gjithë të mira dhe për ty. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëro. Desha me jo pyet për të ndihmën ekonomike, ka shë problem në po? Po. Dhe ne kemi marrë dhe asistenca, për shë problem shë kemi marrë. Asistenca për ndihmë ekonomike? Va e për asistencë, ndihmë ekonomike që e komuna. Kur të merë një tjetër, aty do shikohet pastaj. Kur të merë një tjetër? Sepse para një jave ka dalë vendimi. Falenderit, Klodi. Azje. Gjeri mërë vëllu shumë je. Falenderit juve për telefonatën dhe që në ndishti. Ditë mbarë. 85 minuta, shkoj me telefonat tjetër në këtë pjesë të tretë programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodo. Mirëmëngjes, përshëndetje. Kam një problem që sus, kam unë së në një mu. Po ta dëgjoj mi herë. Jam një i dhe vë gubi parë, o këto? Të dëgjoj? Edhe energjinë elektrike për gubi 20%, o këto? Si 20%? 20% për gubi ose e kam farë nga shtetë, se anë i varit punë. Po? E së zemë punë, o këto? Okej, okay, edhe? Edhe unë kam për gubi të ata akë mërvesin, dojë të se kam për gubi 14.000 lekë, të shik 20% mund të takon me eje për marrëveshën, se jo, një i bani. Është tjetër ajo akt marrëveshës interior. Ti paguan për atë që konsumon, jo për atë që s'ke paguar. 20%. Jo, edhe atë që kam paguaj, jo. Po paguaj 10.000 lekë që nuk. Çdo muaj 10.000 lekë ditë paguaj. Kto edhe po pra, po çfarë kërkon? 20%. E kuptova, po çfarë kërkoni tani? Kërkoj ti me akt marrëveshës se kam paguaj. Ajo hiqet kur plotësohet shuma e debisë që ke pasur. Jo, as puna si, ku unë kam qenë i dhe e vërë, u këto. Më të gjo pak, i ndërruar dhe njërë. Po, pra, po s'ke paguar atëherë, pra ndaj ke marrë veshje. Nëse janë, si? Nëse është detyrimi 1 milion lekë, këtë po themi për ta kuptuar si gjë, po? Do paguar shdo muaj, a i që parat, dhe i sa plotësohet 1 milion shi. Më kupton? Dhe kjo s'ka lidhje po? Me statusin që kesë, sepse këto janë pagesat prapë mbetura. Po, për mene, pra, po, kam pas statusin e dhe e vërë, i po, pra, po. Po e ka po gati letër me një sot javën, sot mas në seroj shti, po ne. Jo, po nuk ka të që seroj, sepse debi është debi, pavarësisht asaj që ke pasur, ajo me 20% është logaritur detyrimi, po aqë të është bërë ajo. Jo, i 7.000 lek e kanë të njëzit që janë për raport, po së më ka u 10.000 lek. E kuptovaj. 10.000 lek për 20% të më përkujo. Po shiko, po nuk është e shumë ajo, nëse, po sepse po të të vendosin më pak, i dashur edhe njëherë. A i 10.000 lek që paguan,
Po. Po ti jet më pak. Po ti jet 6000 lek po themi. Po. Do paguash më shumë vite. Sepse vlera përfundimtare e debis është e njëjtë, nuk ndryshon ajo. Pra ty me 20% është llogaritur, po ka shkuar X vlerë. Dhe si 6000 lek në muaj, si 10000 lek në muaj, ti njësoj do ta paguash detyrimin që ke. Nëse paguan më pak, se 10000 lek do paguash për 5 vite po themi. Nëse paguan 10000 lek do paguash për 2 vite e gjysëm. E kupton? Po kupton, po ka të shkruaj të vjetë që s'i ka paguajtur. Nëse ti pretendon që e ke shlyer këtë gjë, shko te OSHA-ja dhe thua që un kam kaq vite, shumë zim për 120000 lek në vit. Sa e ke pasur debitin ndërruar, atë pra pambeturën. Bashkë kam avonesat. Tëshi, 6000 lek për gjosë ka qenë, Michel, 6000 lek gjithë tëshi. Edhe një herë. Urdo. Në momentin që të thanë, ke kaq papaguar, sa ishte vlera? Vlera, se ma me totale. E pra, po duhet ambash mënda atë dhe të shumëzos me 120000 lek për çdo vit, sepse 10000 lek në muaj të vjetra, në vit ti ke paguar 120000 lek. Po. Apo jo? Po. Sa vite ke që paguan? Kam që të me fare që sa? Më futat më veshë. Po sa ke pra? Duhet i mbash logari ato. Sa vite ke? 10 vite? A që më vite ndëku se ka? Që më futat më veshë. Okej. Okay. Nëse ju pretendoj, e thash dhe njërë, nëse ti pretendoj që e kesh lyre këtë gjë, shkote është e ja dhe thua, unë kam ka që vite, sa e kisha pagesën për të, është matematike thjesht kjo. Shkova kjo se e, ose e, thëmë më ndërte djanto, zënë djanto të tajhinë. Se e këto dëmë tu. Okej. Okay. Ndërgojeni, pra. Ndërgojeni. Sepse thash, është shumë e thjesht, po jo mos e dërgon letër me shkrim, ndërruar. Letër me shkrim, do t'i bëj vetëm kërnisë, do t'ja bëj. Okej, okay. Atë këtë duash, po. Është drejtoria përgjithshme e operatorit shpërndarjes energjisë elektrike, OSHA. Do më bëj OSHA, se? Po mi, ti nuk e mban mend se sa e ke pasur detyrimin që ke... Vaj, se ma e mene qëtë më gronë dhejt. A sa vite ke? Mbi 1 milion besoj duke qenë ajo. Po ndjo, së shef, 20%. Ç'të them? Po s'ka lidhje me 20%. Okej, okay. Mirë ndërruar, faleminderit, shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Shlaguar, 0689-99-00-008 dhe 068-69-22. 900, në vijim kësaj pjesë të tretë, 8:10, oralo, mirëmëngjes. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Alo? O, zote Klodi, kemi foli njërë bashkë, më thujmë një njës. Do vazhdojsh akoma tani? Do vazhdoj unë? O, zotri, do në lësht... Nuk e pikjo vazhdesha fese, se janë shumë... Do në lësht të punojmë... Lërën që ka për lërën, Fadion, s'ka gjerë. Si? Do në lësht të punojmë ndërruar, apo... Edhe na merr pas, edhe na merr jetosh, edhe na merr pas emisionit. Të dua si çunin tim. Jo mos skepsem do si çunin tim, po dëgjoj pak. Si më bëra të pyetë mua. Unë nuk më zgjoj të them haram ai tjetër që ka dalla, haram Shqipëria që ka. Edhe një herë. Po nuk më zgjoj. Po dëgjoje pra tani. Si vjen ashtu ti? O sillu si të dëgjoj. Unë nuk e vjen dimo jo. Jam me certifikatën për kopmurrën, o zotë. Dukesh je me certifikatën, më dëgjoj. Jam shumë i nderuar. Po dëgjoj tani, po dëgjoj. Po mos e praktikoj në fshatin, o fshatar, shkoj në fshat, puno tokën. Po nuk shkoj në fshat. E marrën në fshat, në fshat. Ore, e para një herë shko ruaj lopët një herë e para, pastaj më fol. Okej, ikim tani, ikim, të lutem. Bollse, un shiko. Më thon shumë njerëz që si ja bën që di këto ligje që i vetmi moment që un jam i paaft është të bie në nivelin tënd. Nuk mundem aty tani, të lutem. Se bëj dot. Jam i paaft në këtë drejtim për të rënë aty te niveli jot, me gjithë respektin që merr mundimin për telefonuar pavarësisht asaj se çfarë thua. Por nuk të përgjigjem dot. Sforcohem, mundohem, vi ndonjëri përgatitur, them po sigurt të më marr, si do i përgjigje, po nuk më del, nuk vi dot te niveli jot. Kështu që të lutem, na lër të flasim me nivele normale, jo me nivele jashtëtoksore, me gjithë mirëkuptimin. Alo, përshëndetje. Shtrëguar, presim pak çaste. Në 0 A kemi, alo. Alo, bra. Po. Dijo. Mërë dhe më thuj. Jenë një konojës në bashkinë Rëvëzhin. Po. Edhe gjatë kohës se jo bëhë dokumente për kadastrën, aha, i kam pakujtë të gjithë gjonët, i kam pakujtë të gjithë letrët për të morë letrët që në takonë. Jenë bëhë dokumente. Të shi, tjerë punë se jenë grumu dokumente të tjeronë, po. Në shkojë morë letrët, dhe i bëshë nga e para prëpë.
E kupton? Për tokë, për shtëpi, për çfarë ke aplikuar? Una? Për çfarë ke aplikuar? Për tokë, për shtëpi, për çfarë? Për tokën. Ëh. Sepak u gjetën pritë dimoni sot prit nesër ka 30 ha sot nesër më kanë thonë se rrofën dhe fillosh nga e para. Aktualisht ka një ngërcë i ndëruar, kështu që i ty që do të funksionoj, mo ka dasën e përrethe? Po, por aktualisht ekziston një ngërcë. Kështu që duhet të presim derisa të paktën edhe këtë muaj, po. A pritet që të rregullohen? Po, patjetër, patjetër që po. Se më bë prap skalë bëri un kam bëgur nëse, nëse i ke bërë megjithatë në javën e ardhshme do sqarohet i ndëruar, dakor? Ju faleminderit. Asgjë të lutem. Faleminderit ty. Gjithë mirë. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Nuk e di tani se nuk kam pjesë negociate me Italinë, kështu që ai sa kam ditur e kemi publikuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mund të shoh me thonë. Pa tjetër Klodi jam, më thuaj. Klodi, jam një shqiptar tonë në Itali, dhe jena në moshën e pensionit, jena 65 vjeç, 66 gradi. Po, si, më parë se zdo me hi me politikën, se s'mi interesant, po, zotëmi Rama, pra kërkohet shumë për emigracionin e jashtëm, me i prunë Shqipëri, se s'pra kërkohet për pensionin e shtetit shqiptar, që jena këto edhe pa mesëm në rruga, është gati ajo marrëveshje e ndëruar. Kur është gati? Na presim tash një vit kënd thonë që është gati çish në janar, edhe nuk ka iku viti edhe nuk asgjas pa bëhet. As nuk diskutohet hiç e muhabet. Është diskutuar pra, dhe unë i referuam këtu burimeve edhe nga autoritetet italiane, kupton, jo vetëm shqiptare. Dhe është thonë që ka disa teknikalitete të vogla të cilat presin firmosa. Dhe do të futet. Po, jo tash. Atëherë 2 vjet në janar, janar do të bëhet, iku janari, iku shkurti, erdhi viti tjetër, edhe ala nuk bëhet gjëna, po mesim rrugash ai prokohet për zezak që më i pronë Shqipëri. Po çfarë problemi kanë zezakët apo se janë me ngjyrë? Jo, nuk kanë asnjë lloj problemi, po ti interesat tjerë përpara për ne, ja, atëherë ti interesat për ata, nuk absolutisht nuk ka asnjë gjë të keqe. Jo, më që the zezakët prandaj tash. Jo, nuk e kam, po... Se jetoni në një vënd shumë europian për të qënë nese. Jo, nuk e thash me atë kuptimin që jam kundër tyne, po sa të interesat për ata, interesat për ne, për para se tyne. Na krynë punën neje, se po mesim rrugash, po mesim asa, jeni pleç mesim rrugash. Se po mbet rrugve, se kuptoj se... Po nuk e kuptoj rastin të web, se po ngellë rrugve, se këtë sa rita kuptoj. Sa vite po ngjeli Itali? Po mesëm pa punë, 33 vjet kem. Po ti del në pension Itali pa që nevoja për marrëveshje ndërruar? Jo, nuk ka do të marrëveshja, se nuk kena vitet e punës. Po ti te kam 33? Po, 33, kam në siguracion 33. Po do të ka të një e sa auto me bëda. Unë e di që duhet minimum i 20. Jo, për me dal 20 pa mosh, nuk zjarë kushtu, do të me ba moshën. 67 vjetë, për saj ka Italia? Po, 66-7 mujë. Po, mjafton të kesh 20 vjetë, me 20 vjetë delin pension Itali? Jo, mund të pension kur të bëj moshën, ata kam qarë, po, se mas mi marrë dhe ta vite që kena në ena dhe me dalin pension, se nuk kena të zëtë që punoj ma. Po, nuk do funksionoj kështu marveshe, ndërë e di ke gabim. Se? Dhe gjë pak të një. Synimi marveshe së shky, që persona që punoj në Itali, pa varsi sa vite kanë, në Itali dhe, apo në Shqipëri do dali me dy pensione. Që do thot, në rast se ju keni 10 vite në Itali, që nuk e plotëson dot pragun e as minimalen, as maksimalen, do dalësh në pension në Itali në bazë kësaj marrëveshje me 10 vite punë. Dhe në rast se 10 vite i ke po ashtu në Shqipëri që nuk e plotëson periudhën minimale që është 15 vite, fal marrëveshjes prap do të llogaritesh, do dalësh në pension me 10 vite punë. Pra nuk bashkohen vitet, sepse janë dy skema të ndryshme, qoftë mënyrën e llogaritjes, qoftë edhe kontributi. Si në Itali ashtu dhe në Shqipëri. Pra këto vite që ke punuar në Itali dhe në Shqipëri nuk bashkohen me njëra tjetrën në këtë marrëveshje. Por jep mundësinë çdo personi që pavarësisht se sa ka punuar të dalë në pension, edhe në Itali dhe në Shqipëri. Më kupton? Ha. Kuptova. Kështu që në çdo rast të fituar jeni. Të fituam, po kurse këto sindikati na ka thënë që vetëm figurantët do të merren për me dalë në pension si me ditë që keni punuar. Edhe në Shqipëri dhe keni vite pune që keni punu. Nuk bashkohen vitet ndërruar, sepse s'ka se si të bashkohen vitet e të dy shteteve që kanë komplet formul
të kundër dhe ndryshe për llogaritje, por po ashtu edhe mënyrën se si paguhet. Më kuptoni ndërruar? Faleminderit. Të lutem, inshallah e bëjnë atë marrëveshje sa më shpejt, inshallah. Faleminderit. Faleminderit juve. Na fal se nuk e dosha për politik, po dosha për libertin ton, nuk e dona për politik, se ndërvend politika fal. Duket. Faleminderit shumë për telefonatën, shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Gjithë. Urdhro. Dhe të pyesja për pensionin e ushtarakut, kam babaj që ka rreth 13 vite, 12-13 vite. Po. Po duhet këtë që ta përfitoj? Brenda asaj që duhet është. Kështu që mjafton ta aplikoj. Mjafton 13 vite dhe është brenda pragut të përfitimit për këtë gjë. Kështu që mjafton ta aplikoj dhe kaq. Nuk e lutem. A është 15 vite apo mjafton dhe 13 vite? Mjafton, thash pra. Mjafton dhe 13 vite? Po. Po, i ndërruar. Të lutem, ditë e javë të mbarë dhe për ty, shko me telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Duke e respektuos si programe, si televizionin, gjithë shka, a ka mundësi të pyes një fjalë si djalë me shkollë, sa unë jam plak i vjetër? Më thuaj, tash. Më gjelë dhe në gjyndu të tre numra telefoni, më gjelë gjyshimot për spam. Si, nuk e dëgjova dhe njërë. Më shkruhet numër telefon, gjyshimot për spam. A thuhet gjyshimohem për agenti serba e duke di se që më pëmënodh me telefonin. Për qëfar dyshohesh më? E kanë shkru me, thot, kur marrë në telefon, thot gjyshimohet për spam. Si gjyshimohet për spam? Unë këtë numër që po ju marrë ju e kam me kontratë, kam pagu kontratët e gjitha, edhe kur je bona, më thonë dyshimohet për spam. Nuk e kuptoj që është kjo dyshimohet për spam, nuk e kuptoj si fjali. Nuk e di me vdek për bashkruin, po unë shkipe pas e më dhe shbjes, i lëgja 15 dorës, se jam agent, jam 65 vjeç. Po pëse sa janë agent? E kur je puna kësaj, dyshimohet për spam. Nuk e di. Ne kanë bënë një flamur të kush. Nuk të dimë. Ne kemi bënë një flamur zi halal. Nuk e kuptoj këtë gjë, çfarë më del. Po pse flamuri i zi dhe jo i kuq? Po i zi u di se pak në kanë bërë pa dëshirshëm, hajt punë e madhe. Po tani un jam i dëshirshëm gjithë. S'kam ne nga të rreth në jam me kanë. So telefoni jo, ju i sot është dyshimot për spam. Nuk të ndihmoj dot i ndëruar se nuk e di çfarë është kjo. E jerë fa ndjejt, po ke punit, si djanë me shkollë si je, të gjë pak e në trego se të mërë prapë nesër. Dhe më vësh në provë prapë nesër? Jo, jo në të vej në provë, po të më zhidhë që të problem të ashtu vëshetë, dhe të pjallë atë spam. Nuk të zhidhë do t'i ndëruar. Mirë, e kalosh mirë, përshëndetje. Përshëndetje për telefonatën, gjithë të mirë. Shko me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Reguar. Okej. Mi më gjesë telefonata tjetër? Alo? Mi më gjesë. Të lutem, ulë zërin televizorit. Mi më gjesë, Klodi. Alo? Alo? Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Kam... A, me të gjonë. Po ulë zërin televizorit në zero, të lutem. E kam ulë fare, Klodi. Atëherë flisni. Ha, e të gjonë tani? Flisni. Më dëgjon? Po, flisni. Jo, kam gruan që ka dalë në invalide nga viti 1984. Po? Ka shi invalide grupit të 4. Po. Për këtë që ka dhe në kryeministri bonusin për të 5.000 lekë i takon? Po. I takon, e? I takon. Rosh, Klodi! Ka shi grupit të 4. Samale! Jej pasar. Va. Oke, një javë të marë, inshallah, të djali dhe gjithë shke. Inshallah, dhe... Pesë në gjenë gëzduar, oto. Bashkë me juve. Të rëmë djali, të rëmë gruaja, ti një mirë, oto. Shumë falim dhe. Rofë samales e rofë. Falim dhe. Lukë është të ka, o Klodi. Falinderit shumë. Kemi shumë respekt për ty. Këtu e mbaj deri në orën 9. Pashtu mbaj gjatë gjithë ditës aty, s'ka gjë. Rofsh. Gjërat mira japim neve. Rofsh, kaloni duar o zot. Falinderit shumë e dashur, të përqafoj.
Ditë javë të mbarë. Edhe ne të përqafojmë shumë. Faleminderit. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po. Jam një invalid. Më thuaj. E desha me pyetur atë shpërblimin në vitit 3, sikur thanë që do japin 100.000 lekë. Jo, jo. Na dhanë 50.000 lekë. 50.000 lekë është ndërruar, nuk është thënë asnjëherë 100.000. Po, po i dash. Po, 50.000 lekë të vjetra është për të gjitha kategoritë. Asgjë të lutem, ditë mbarë edhe për ty. Shkoj me tjetër telefonues, drejt fundit të pjesës së tretë jemi, 8:23 ora. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i dashur. Ule zërin e televizorit. Sapo. Tashi, unë jam një qytetar thjesht dhe dëgjojmë gazetat. Ajo gazeta, unë jam përsekretor politik. Gazeta Shqiptare thot 15.000 që dënuar trashëgimtar marrin kaq lekë gënjen. Sepse, po, për çfarë kesi bërë fjalë ajo, të lutem. Për cilin kesi bërë fjalë Gazeta Shqiptare, motra e Gazetës dhe i popullit. E para. Po. Do kthesh përgjigje për këtë pasazh. Unë nuk e di ndëruar, merr gazetën dhe lexoj dashur se unë nuk e di këtë gjë. Pa ka marrë vëlla gënjen sot 15.000, po për cilin kishte ka fjalën me kishi 14 maj 2017-ën. Jo, jo, kështi 4 në 2017-ën, jo, në 2023-ën ka filluar. Po unë jam i përsekretar politik, unë e kam marrë 2017-ën. Kështi 4 për shpërndarjet aktualisht dashur. Ora ka një pjesë që s'kan marrë fare. Këta gënjejnë, mashtrojnë, okay. Për të blerë gazetën aji, ka një vit që thot, 15.000, thot. Po, mi, më merte gazeta ndërruar, se unë së të përgjigjem do të nëse gënjejnë apo jo gazeta, se jam gazetar vetë dhe si të ta themun. E kupton? Në më thosht njësoj si të marrësh televizion tjetër dhe thuash Klodi gënjejnë, po thuaja Klodit më mirë, apo jo? Jo. Mendoj unë. Jo, po jo, mora shembull veten për të mos krijuar ndonjë keq kuptime të tjerët. Po, tjetër problem çfarë? Po, kisha edhe një problem tjetër. Më thuaj. Sa të them unë, këto pensionet, rrogat e pensionistave, ngrihen në mënyrë qesharake, kurse rrogat e tyre këta deputetët, parlamentarët, i kanë në mënyrë maramense, mjekët thonë do ikim në Gjermani, sepse atje një mjek me 7.000 euro, se këtu, rrogat e deputetëve t'ja japin mjekëve, t'ja japin policëve, t'ja japin arsimtarëve. Po 140 deputetë janë ata, kështu do japin më shumë policëve dhe arsimtarëve. Po 140 deputetë nga 3 milion sa bën 450 milion më burr. E kuptova. Ti je gazetar me 5-600 lekë sa më ti apo jo më sa më. Nuk marrash unë. Po inshallah me 4-5 milion marr më shumë se sa kaq, marr mirënjohjen e njerëzve. Vjen mirë, sepse shikoti. Ora ka shumë probleme keni këto rrogën time, do t'ja u tregoj ndonjë ditë. Jo. Po jo, unë dëshiroj që ju të merrni, ju që punoni, ju ata që gënjejnë popullin, mashtrojnë popullin, vjedhin popullin, deputetët thosin duat gjepa. E ke edhe një merak me komunizmin, ha thuaje se jemi në reklama. Ja, do ta them, në komunizëm unë jam përsekutuar politik. Dhe unë merr 20.000 lekë në muaj atëherë në Fiesë. Ka punuar hidrocentralin e Fjezës. Po. Me 20.000 lekë në muaj, barës me 2 milion sot. Oligark paske qënë dhe ti. Urdo? Oligark paske qënë dhe ti, thëmë. Oligark, ishë specialisti kualifikimit lartë. Bëj shaka. Punonja hidraulik, salator, mondator, me 3-4 profesione. Bravo. Punonja 16 orë. Për veten dhe familje. Edhe sot e kësa ditë e ja, unë pira ki, ha, mjalt me ara nga lekët e Fjezës. Mjalt me ara, kujdesur mos ta bëndin gjë. Po, mjalt me ara. Shikoti, unë ha një luk mjalt me ara, 12 natës. Po, qëta duhe kjo? 5 orë, se 5 orë, pa u hitër natës. A ti kim qikë në reklamare, të lutem? Pa tjetër, të përqafoj një... Publicitet, pas pak do t'ju tregoj rogën time, më bësha ka, reklama. Kthehemi në studio në pjesën e 4 të fundit të programit, ora 8:30 minuta, 25 minuta kohë televizive deri në përfundim takimin e parë të kësaj jave, hën data 18 dhjetor në 0688 99 00008 dhe 0688 69 92 900. Alo, përshëndetje.
Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, këthe. Po urdhro. Urime për emisionin edhe një javë mbarë. Vetëm ulë zërin e televizorit, të lutem. Po. Po. Një pyetje kisha unë. Po, më thuaj. Kam qenë me forcat e në polici, kam qenë 6 vjet nga Kosova, flas. Po. Edhe ika me veçi. Po, prindit më kishin paguar, më kishin paguar 2 vite, po kishin paguar vitet kur isha në polici atëherë. Po. Ministri e Brendshme. Cila vite mund të vjetë për pension? Jam rreth 60 vitë. Si cila vite? Si cila vite? Gratë, nuk i vjen çfarë mund të bëhet po. Po s'ka lidhje kjo cila vite të quhet për pension. Gjitha e gjithë periudha e mbuluar me kontribut llogaritet për efekt pensioni, nuk? Shiko, shiko, Klodi, më falë dhe jemi, më falë. E zemë kam qenë nëse 200 zemë në 98. Po. Këto kam qenë në polici. Nëse 6, nëse 7, kam paguar prindit kontribute. Logaritet e gjitha pra, atë po ju thoi, e ndërruar. Më të gjopak. Zirë edhe të policisë, të dyja, edhe këto që janë paguar. Pa tjetër i ndërruar, e diku është ndryshimi. Po. Që? Në rast se 96 deri në 98, po, ti ke pasur dy kontribute, po, edhe nga policia dhe pjesën tjetër, po, sepse disa e kesh kuptojnë dhe thonë a më njëher mua 4 vite, sepse kam paguar dy kontribute për 2 vite dhe llogaritë ka, jo, nuk llogaritet 4, por shtohet vlera e kontributit që ndikon pastaj në masën e pensionit. Ma kupton që do të thonë, dikon masën e pensionit, do të thotë është më shumë se sa, po të kishe vetëm një kontribut, vetëm atë të policisë ose vetëm atë tjetëri. Po. E qartë, pra në këtë kontekst të rritet dhe shtohet kjo gjëja. Shtohet vlera e kontributit, ndërsa vjetërsi është njësoj pra ato 2 vite. 2 vite ke paguar 2 kontribute, pra 2 vite llogariten, por ndryshe nga vitet e tjera, llogariten me më shumë kontribut. Dhe që ndikon pastaj në masën e pensionit kjo gjë. 2 vite, vetëm që shtojnë to vetëm 2 vite, që nuk quhen 4 vite. Ja, jo pra, nuk quhen 4 vite, por quhet 2 fishi kontributit që është paguar dhe kjo ndikon. Njësoj si 4 vite është, ta kupton, por që po. Nuk shkruhet. Po. Kështu pra. Faleminderit. Lutem, faleminderit edhe juve për telefonatën. Shkoj me tjetrën, sepse po të ishte ashtu pastaj punonin njerëz nga 15 vite dhe alo, mbulonin me 2 kontribute, dilin me 30, por jo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Urdhëro. Jam lejnë, kam dalë në pension më 2017, kam patur 21 vite punë, me gjithu shtri, edhe 17 vite kontribute, në pension pasaj mua më kishin në djerë 33 gjithsej, ajta një rusqarova dine sigurimet. E siguracioneve në Korçë dhe më tha që janë ullur një vit, më dukë se si korrigjuarë, 81 njëshi edhe ti janë ullur edhe nga siguracione që ka lëvizur tarifa që janë paguar më shumë më pak, të shumë puni kam paguar brenda vitit me një loj, kam paguar. E mirë më tha, bëje një kërkes tjetër, kuj ke bërë kërkes, kam bërë njërë dyrë kërkes, asë një ndryshim së më danë. Përgjigje ke marë? Asë një përgjigje. Kuj ke bërë kërkesën? Korçë. Do të bërështë e përgjismë i dashur? Ku? Drejtoria përgjismë në Tiranë. Me shkrim. Kërkes atje? Po, të njëjtën kërkesë që ke bërë aty në Korçë, e dorëzon në Tiranë, me postë, jo fizikisht, sepse nuk të pranojnë. Më kupton? Ta bëj me postë. Po, me postë, sepse fizikisht. S'ka problem, Drejtoria e Përgjithshme e Sigurimeve Shoqërore. ISSH-ja, Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Po, mirë, faleminderit. Mirë dashur, faleminderit edhe juve për telefonatën. Ditë dhe javë të mbar, presim telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Jes Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Edhe një përshëndetje për statin tet. Faleminderit. Por ne po prisim thosha atë të rrogës ose the. Po pra ju mbajta që mos iknit, ju gënjeva. Po. Mos na zgjenje. Mora shaka. Rrogën ti ta kesh 10 milionë edhe kepi na bëhet të gjithëve ne që të ndjekim ty. Faleminderit. Ora secili merr atë që meritonësh. Bravo. Po edhe e kërkojmë vetë, ne pa irë nuk në mba njeri të me ta. Po, pra. Pranojmë vetë. E sigur të... Kemi sa më shumë, po. E sigur të që po të kisha lopë, do t'i ruaja vetë. Me këtë kohë që erdi, jesh i bindur që... Po, pra, po. Se bëjmë do të, s'kemi mundësi financiare, se. E, do edhe atë...
Pjesën e lekut ajo. Ah, bravo. Tani un kisha një diçka o kët. E ke dëgjuar gjë për Kosovë, u thaqe, për shembull, që do jepnin 50 euro për Që do jepnin 100 euro për pensionistët. 100 euro, ja, e pas ke dëgjuar domethënë. Në media punoj. Me sa ditë jo këtë, shteti jo është më i pasur se Kosova apo më i varë? Po, më i pasur duke? Në kuptimin për budgetin që gëzon. Ja, për sigurisht që ka më shumë, gati dy fish më shumë. A, ti bravo i qofta atyre të Kosovës, nuk flasim as me emra, as me gjë, bravo i qofta. Po, edhe të ne do ishte gjë me mirë si kur ti ndimonin njerëzit. Prapë të gjepat e shtetit do vinin, po... Pa tjetër më pa tjetër, se aty se nuk shiko, pensionistët nuk kursejnë në muaj, nuk mbetet lek, do thotë. Gjitha do para që marrin, shtesat, indeksimet, gjitha me radhë, prapë në ekonomi shkojnë. E kontribuajnë. Ta e kam dëgjuar dhe se të vëm për shtypje fare, do me thënë që shqipë Kosova si e ndimon, ta do pak në prak festash. Të i blej dy dhurata, dy gjera. Po më po, ndimësht, është një lojë. Është i lloj gëzimi, le të themi. Patjetër. Edhe një diçka të vogël, Okloti, se të lëm edhe atyre të gjuzëve të tjerë. Okloti, kur ke bërë 7 vite në polici dhe je përjashtuar për mos paraqitje detyrë, domethënë. Çfarë përfiton? Përfiton ndonjë diçka nga policia kur dalësh në pension, thashë? Jo. Jo, sepse jam pak për të përfituar. Domethënë. Jo. Pa. Ti punë policie. Po pra, e kuptova. Apo do të thotë asnjë? Jo, nuk do të thotë asnjë gjë, thjesht si vite punë dhe llogaritje përmes kontributit që ke pasur, asgjë ndryshe. Falenderoj me gjithë shpirtin, dëgjoj edhe herë të tjera. Patjetër, me kënaqësi, ditë të mbarë. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhro. Me Klodin e shërfisnia. Klodi jam. Përshëndetje Klodi. Përshëndet shumë. Faleminderit. Desha të pyesja për diçka. Më thuaj. Këto ulëjet e fëmijëve të lindjes që jetojnë jashtë shtetit. Edhe i regjistrua fëmijën, vajtëm sigurime shoqërore, e na thanë që ndatën 14, e këte që janë lindur, presëm një urë të dytë, du t'ju marrë telefonë. A, okej, okay. Ja pra, është materializuar. Po ndërruar, kështu funksionon, sepse ka disa javë, një muaj e ca, që është diskutuar për të hequr përfitimi i bonusit, dhe pas ka filluar të materializohet. Me gjitha të nuk është thonë që është hequr, që të presim telefonatën që ju kanë thonë. Po, kështu na thanë, Klodi. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë faleminderit. Sepse me vendim përfundimtar nuk është hequr. Kjo është e sigurt. Faleminderit juve për telefonatën. Faleminderit, i nderuar Klodi. Edhe ju. Presim tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Ulë zërin e televizorit, të lutem. Po. Përshëndetje Klodi. Po, ulë zërin e televizorit edhe një herë. Para 10 vjet shputa 5000 lekë për janë bank ulë. Futa në bank 5000 lekë, në OTP bank. Aha. Edhe i lasha, i hoqa 4500 lek, lash 5000 lek, 500 lek, atë sa i bje 5000 lek. Pas 10 vjetë zvajta e vendon një debitor 60.000 lek. Po? Me lek të mija, e kupton pa marrë, së përdi, astu, e di, të të shpjegoj i dashur dhe kjo është për të gjitha bankat. Po si shpjegoj, pa me. Ja të shpjegoj. Çdo bank mban për konsumatorët një vlerë financiare mesatarisht 120 lek në muaj ose 1200 lek në muaj shërbim. Dhe në këto vite është akumuluar e gjithë kjo gjëja dhe është përkthyer në atë masë financiare që të kanë thënë. Mua lek më janë, gri lek të mija, tani jam dhe borxhulli unë. Po pra, sepse banka për shërbimet që ofron ndaj klientëve, çdo bank është kjo. Bëjmë dakord, s'bëjmë dakord, është tjetër gjë kjo pastaj, po ju them se si funksionon. Po zero, ajo si ça. Po pra. Sa i kishe unë. Kur ai janë gri lek, kish më ça detyrimin tëm për mua. Po. Moralisht është kështu si thonë ju dhe nuk duhet të mbaj. Po po them në mënyrë se si funksionon, ha? Që janë dy gjëra të ndryshme dhe unë s'jam dakord, por që politikat e bankave kështu janë. Tani unë duhet të shpje pensionin asaj për vitërinë. Tani, unë nuk e di pse, ju nuk e keni përdoru këtë kartë. Se di a fare, tani në bën një mesaj se ndërruat jo, të banjë. Jo, po pse nuk e mbyllët që atë herë ju, sepse nëse nuk e përdor. Më tha jo atje, lash 5.000 lekë. Ta kisha hapu. E. Që s'më tha jo, më thosh që mbyllët se do ndodhë kjo gjë.
Në fakt nuk është se kanë detyrim. Ose kur mbaron një mesazh se kishte telefonin. Jo. Nuk e kanë detyrimin nderuar, por që banka mban 1200 lekë çdo muaj për shërbimin, pavarësisht se nuk ke lek aty ose ke pasur një sasi. 120.000 domethënë. Është zeruar. Si? Po. 120.000. Po i nderuar. Mirë, po kjo punë nuk ka zgjidhje. Jo, për sa kohë është për të gjithë njësoj. Edhe ne që e marrim rrogën në bankë, 1200 lekë në muaj na mban. Merr kredi kështu, hajde po. Mos i detyrojësh bankës. E di ndërruar, por çdo person që ka një llogari bankare të hapur i mbahet 120.000 lekë të reja në muaj. Merr apo s'merr para? Ka llogari rrjedhëse apo s'ka llogari rrjedhëse? Po. Falenderoj shumë. Dhe ditë mbar. Përshëndetje. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një banor nga Korça. Po? Kam 2000 vjetë që vaj nga Pakistani. Po? Edhe nuk kam dim në shtetit. Po? Mhm. Flisni. Paguaj 400 euro në muaj. Paguan 400 euro në muaj, për çfarë? 400 euro në muaj. I marë i lachet pa... Parimbursim. Parimbursim. Po mi, që fakti që paguan 400 euro, ku i siguron të ardhur, se 400 euro nuk janë pakë? Nuk janë pakë, po unë vojta ndërgani të një mbarova. S'kisha një biznes, shita të biznesës, të ashtë një... Veta të punë. Në të guaj 400 euro në muaj. Shumë. Në dimon shteti. Mes ke aplikuar për këto institucionet për një pagesë? Po, dhe tani kam pasur lekat e shqe kam e lekat. Po, pra, po duhet të aplikoni për një kempa, për një ndihim tjetër? Kemë, më dhanë kemi 150.000 lekë. E merë atë? E merë atë. Gjithë do bëshmë për para me atë, thuj. Por që, kaqë, e di që së të mjaftoni të luar, por kjo është aji. Por kësë e ka në një gjë më shumë. Me kë jetoni ju? Por të? Me kë jetoni, thëmë. Kam gruanë në dëshmi. Ti kesh me jetë. Janë të rritur fëmijët? Po, të rritur. A janë në punë? Jo, ja, janë shka punë. Mm-hmm. Vajza? Që kam punë. Jo, të pak të një që të ndimoj vetën se... Po. Po, djali që fa moshe ka? Djali, moshe një 60 vitë, shka punë, shka punë. Kam arruar shkollë? Kam arruar shkollë. Hm? Si? E bërëva është shkollë. Që të themi të ruar, urojë më të mirën për ju. Ditë mbarë, presim telefonat tjetër, 10 minuta e fundit programit. Edhe për sot, alo, për shëndetje. Mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit. E fiku fare. Okej. Alo. Alo, përshëndetje. Alo. E mbyllim se e di që do ta mbyll vetë. Presim pak sekonda në dy numra që keni në të djathtë ekranëve tuaja. Alo, përshëndetje. Alo. Po ule zërin e televizorit nëse do të flasësh. Alo. Po. Ule zonj, ule, të lutem sepse nuk kemi edhe shumë kohë, ha? Po. Zonj. Jam një dëgjuese më asistenca, më apërfitoj këtë njëmën sociale, 80.000 lekë? Jo, zonj. Po të bie telefoni? Po. Gjithë dhe mira, që kemi tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Shëndetje. Përshëndetje, yllë. Që ti më mjes, zonë keni mirë, shëndet e mbarësi pa që këtë vitë që vjenë. Edhe juve.
Dëgjoj, kam një problem këtu në fshat. Mm-hmm. Jam nga Mavrova, kësaja Selenicës. Kjo rruga e fshatit ton ka mbaruar si rrugë para, që nuk vjen dot më në shtëpi. A thasë dhe ka mbaruar është asfaltuar? E po, më vjen të asfaltuar, po s'o vjen ta shoqarësh. Jo, jo, kur the ka mbaruar, mendova se the ka mbaruar pulimet, por është asfaltuar. Jo, të keqe në natyrë, s'o vjen këtu të shoqarësh. Në gjithatë. Po. Kemi dhe një detyrim tjetër në pensionistët, sa, ata që janë të rinj dhe punojnë. Na kanë thurë gjoja sikur ka kazan dhe dritë elektrike të rrugës. Kemi asin gjë dhe ne paguim lekët për këtë gjë. Ku do ndodhë ajo? Kur do? Ku do ndodhë, them kjo? Po, nuk e di. Po? Nuk e di. Kazan jo dhe ndritë elektrike në rrugë jo. Ne paguim lekët. E di? He, zdim ku të flasim, nuk dim ku të ankojim. Të gjithë e paguim atë kështu, kanë skanë e paguim, pra dhe isës... Absurdo është, por... E po... E paguarit e fatura. Ua, që është kështu. Po më që më në 100.000 lek pensione. Po rip andej, rip këtej dhe ngellëm 0-0. E? Nuk e ndi. Ja këto kështja, po për të rrugë në fshati nuk vim do të fare në shpida. Ku do në rruga, në cili fshat? Mavrov, bashkja Selenic. Nuk vim do të më në shpida. E qartë. Mire dashur, falenderoj shumë për telefonatën. Urojë ditë të mbarë. Mirëmbajtje. Të jeni mirë dhe juve. Prezim telefonat tjetër në 0688 99 00 008 dhe 0688 69 92 900. Në këto 7-8 minuta të mbetura për sot. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi, mirëmëngjes. Mirë dashur. Të falenderoj shumë. Pse? Klodi, ma dëgjon? Të dëgjoj. Të falenderoj shumë nga zemra. Po? Të falenderoj shumë nga zemra ime edhe të rojnë gjithë ke në shpi djale prindër të arke e të jesë mbarë edhe motin tjetër të duon për krye ministë Klodi. O bo bo. Jo, e meriton. E meriton. E meriton, birin e nëse meriton. Shumë falenderoj që ke bërë për mua. Po që kam bërë, zëse di? E, di, shumë falenderit, kur më gëzove atë jetimin atyje, nuk e di. Ma kujto, se sincerisht nuk e di, të betohem, nuk e di që kam bërë. Ndimove një jetime aty në, mos a dhe reklam. Po, s'ka që s'është reklam, kur bëtë fjallë për ndim, s'ka lidhje, ku? Më ndimove atë vajzën që më kise vdekur motra, atë vajzën e motrës, atë në shkozet. A, në sukth? Jo, jo, në shkozet. Në shkozet, e, se e nga troj. Shumë falenderit, pak të nuk zua pak, ajo vajza. Ska një dhe falenderit kjo, kështu që? Shumë falenderit, kuroj të gjithë të mirat, edhe ata që kontribuan. A, okej, më vjen mirë që... Gjithë të mirat të kini, o Zot. Dhe shpresojmë të ndimojmë edhe në vazhdim. Inshallah do Zoti. Ju falenderit shumë nga zemra. Asgjë, të lutem. Më thash vetëm çka kemi bërë, ndonjë gjë. Shumë falenderit për telefonatën. Mos u shqetëso fare. Është gëzim i madh. Dhe nuk e bëj fare për të na telefonuar dhe për të marr pas falënderimet. Okej. Okay. Bëj kjo po. Më shumë se sa kaq është ajo që bëhet për njerëzit. Urdhëroni mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Uleni zënën televizorit, ju lutem. Po, Klodi. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Po, të dëgjoj shumë mirë dashur. Në dëgjon tani? Po, po. Edhe unë të dëgjoj. Flisni. Në ratë të parë, gëzoj që jemi një njerë. Faleminderit. Në ashtu të pasha gjithë mund që i kam. Kesh familje mirë, kesh mirë. Bashkë me ju. Kisha diçka për të themë. Po. Në qosëm lejot. Pa tjetër. Në dëgjon? Po, po, ju dëgjoj, dashur. Vetëm flisni, ju lutem, se jemi në fund. Në njerët me si popull, qëfar kemi votuar, pra dinim çfarë zgjodhëm, do mirë të ishim kshuar. Nuk më duhet fare kjo i nderuar. Kur vjen telefonat tjetër, ju lutem. Jo pas më duhet politika, i nderuar. Kupton tani se sa, ja, domethënë ishte fiks momenti kur duhet të krijohet ai perceptimi dhe bindja e dy qasjeve të ndryshme. Pra nga njëra anë që ndihmohet një familje, s'doja ta thoja tani, po ju të detyroni. Nga njëra anë që ndihmohet një familje në pamundësi, dhe personi
del këtu shumë i gëzuar, sikur çfarë ka ndodhur, por për të është gjë e madhe patjetër. Dhe tani del ti na e sfumon me politikë. Mendoj, nuk jam asnjëherë kundër asaj që ju thoni, mendoni për politikën sepse është një pjesë shumë e rëndësishme e funksionimit të një shteti apo të një shoqërie. Por duke ditur këtë anën tjetër të ndihmës ndaj njerëzve, unë mendoj që kjo duhet të jetë një plan tjetër ose as pak çështje e politikës, pak në formate të tilla. Se nëse këtu do të kishim një temë për politikën, çfarë mendoni për kryeministrin apo për kryetarin e opozitës, hajde se do të flisnim. Por kur këtu bëhet fjalë për adresimin dhe më shumë akoma, zgjidhjen e disa problemeve të njerëzve, unë mendoj që duhet të tregoni më shumë bashkëpunues në këtë drejtim sesa në drejtime të tjera. Mendoj unë, nëse kam gabim, ma thoni dhe unë ndryshoj formatin, s'ka asnjë problem. Telefonata më mëngjesi. Yes, Klodi, si jeni? Mirë, si jeni ju? Jam të mbarë, unë jam një zonjë pensioniste nga Tirana dhe jam në dilemë për këto lekët, se kena 5 leka atje në banka, ose marëm pensionin në bankë, po është puna këto 50 që janë në përdorim, 50.000 lekët e reja. A e kanë dalin jashtë përdorim? Po e ka vitin aty ajo lekët e shnuara. Çdo lekë, se këto për të treja e di unë, po jo këto 50 lekë, janë. 50 janë nëse e ke pas 1997, s'ka lidhje, pastaj këto të rejat janë vonë, nuk ka rrezik fare. S'ka rrezik për këto 50-qet, e kanë atë shkruajtura në atë, jo, atimi do të shikoj. Po e kanë të shkruar, është pak e vogël, po e kanë. E kemi 5 lekë dhe mos na digjen se aq e kemi neve pensionistë. nuk ndot, domethënë, nëse është brenda asaj që mirë, vetëm 5.000, 10.000 dhe 20.000 vjetër. Këto ndodhin, a? Po, në bazë të vitit, kur është prodhuar, deri në 96. Po, falenderoj pa masë dhe shqyqy që të kapa, kam gjusë more, stundava e stundava. Po, më vjen keqë. Shumë faleminderit, gjithë të mira. Edhe ty faleminderit për telefonatën, presim tjetërën, alo, për shëndetje. Ndo shtaj fundit për sot. Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjes. Urdro. Kam vëlla në të smur në spitali onkologjik. Po ka dy javë ca, po bën një muaj, nuk është një ilaç. Jemi lak me, nuk pyës do të ati me farmacia. Qa ilaçi? Me arkologjiku. E ka numin të shënuar e 377 në fund. Me emri Bajram Fera. Jo, nuk ka lidhë kjo të qëfar ilaçi, së nga duhet e emri personit, të ruar. Po është ilaçi shuaj që e marim me rimusim. Po ma thua e emrin? Ilaçit. S'më kujtohet për momentin. Na merë nesër ose se di, pas emisionit. Shifë atë emrin e ilaçit edhe na e thuaj. Sepse ai na do. Okej. Dakor? Faleminderit. E kemi telefonat në fund? E kemi? Alo? Okej, mirë. E mbyllim atëherë. Faleminderit gjithve që u bashkuat edhe për sot në takimin e parë të kësaj jave. Ne bashkë Rita Komi gjatë ditës në lajme dhe nesër në emision. Mirupafshim.